18.5. Po, ti futesh ke kampionën? Eh, te kampionët. Vetëm atë që kanë vizë këtu. Po me shtëpi, ku, ku, ku ke ndejt me shtëpi? Me shtëpi. Aty sipër. Po nuk duket, ai pallati është i dyti. Aha. Një poshtë. E e mbulon kjo pisha, se pallatet janë Po Gjovi këtu ka lind Gjovi? Gjovi e, ka lind në fshat, po këtu kemi qenë. Aha. Gjovi ka lind. Po quhet, po këtu Jo, këtu, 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 këtu. Këtu është ai, është në fshat atë me prengën e Këtu kanë lindur apo gjithë, kur ka sa qenë ti kemi ka qenë ikur prenga. Jo, më kanë qenë në grup këto, po. Ikën, kur erdha unë ikën, se iku grupi në Iku Pashë grupi në Pashima. Tu ke punuar me ato mbjujëset me këto Me bjus, me, me draminë e madhe, që Me është në Shëngjin. tani. Me atë, Shka po. punë, këtu. Po. Se me atë me atë dragamin ke punuar gjithkohës. Tre vjet kam punuar në Gjuc, Gjuc i madh. Mhm. Edhe ai s'është më tani. Po. Edhe dramina e madhe ishte. Po pre, po rrona e fraksion dyshin? Eh, ja, s'rrën, nuk rrën, nuk rrën asnjë. Rrën për hekur ato tani. Edhe prekur si lanë ato Edhe se prekur si zonë aty. Kemi qenë bashku ne prenga me një. Bashkë, aty e kemi Ashtu po zotëria çfarë detyre Ai ke? ka qenë bosman. Oh, bocmani i Dragaminës? Jo, i gjueç. I gjueç. Me gjucin e madh. Pastaj me ka qenë me Anjet një Musa. Asaj i ka komandi anijes transporti. Me këto transportit. Sa filloi fortifikimi në 74, Sa sa Pa- plot. Kalova Atë patosin, patosin me anijen transporti. anijen transporti, po si e kishte emrin? Ajo furnizoi transporti kishte. Ah, Kanë qenë detari, ylli i kuq. Po, pra, kanë po, qenë se qesele, kishin nga një emër. Gjithë ata ka lutur. Transporti? E prodhuar nga kantieri? Jo, nga Rusia. Ah, Ishte pronë ushtrisë. Po, ka Aha. qenë. ka Skafi qenë. i repatinuar. Por ka qenë Ishte anije, ajo ka qenë Me- anije frigorifer nga me po. 53 metra e gjatë, 9 metra e gjatë. Ajo u përdor thjesht për mbrapavin e ishullit. Mhm. Edhe për fortifikimin. Në qa viti? Në 74 deri në 83 Shumë mirë. 83 u la ajo.